Reform në drejtësi do të ketë vetëm pas largimit të Edi Ramës dhe krijimit të qeverisë teknike që mundëson zgjedhje të lira e të ndershme. Ky është qëndrimi i opozitës në prag të seancës parlamentare për krijimin e komisionit që do të miratojë anëtarët e institucioneve të vettingut. Kreu i grupit parlamentar Edi Paloka teksa konfirmoi prerërzim mos pjesëmarrjen e të djathtëve në këtë seancë të jashtëzakonshme. Thot se parlamenti i vërtet është në çadrën e opozitës. Sa i përket asaj që do të ndodhin parlamentin e bandave sot, ne pak jemi të interesuar, edhe për reformën drejtësia, qëndrimi ynë është i qartë për gjithë, nëse duan realisht një reformë të mirëqen drejtësi, edhe vettingun le të vinë, të japim dorëheqjen, krijojmë qeverinë teknike, çojmë shqiptarët në zgjedhje të tjera dhe të ndershme, dhe hap pas hapi të realizojmë gjitha kërkesat që kanë jo vetëm ndërkombëtarët, po dhe shqiptarët. Paloka tha se zërat e ndërkombëtarëve në mbështetje të kërkesave të opozitës janë gjithnjë në rritje, dhe kjo ka ardhur në mënyrë institucionale edhe nga Bashkimi Evropian, duke shigjetuar deklaratat dhe qëndrimin e zyrtare së lartë Federica Mogherini. Se çka thon zonja Mogherini, ne e dim, por ne dim se çka thon Europa në mënyrë institucionale. Lidhur me një skenar të mundshëm që PDU mund të bëjë rolin e opozitës në parlament, pasi ende nuk është regjistruar nga radhët e PD-s, sipas Palokës, do të ishte kulmi i arbitraritetit të Ramës. Sigurisht ky do ishte fundi, sepse do të vërtetonte atë që ne kemi kohë që e themi, se Rama si një Putin i vogël kërkon që të mbrojë në Shqipëri jo vetëm gjithë drejtuesit e institucioneve, por edhe opozitën. Për Partinë Demokratike, reforma në drejtësi do të bëhet sipas ndryshimeve kushtetuese të 22 korrikut.